ngushëllimi, më thonë, të gjallëve, Allahu ta shtoftë sabrin, të Allahu të jemi dhe taj do të kthehemi, apo më dhonë pak fjalë motivuese që me i tregu që krejt kemi me shku tek Allahu subhanahu wa taala, edhe më hek pak, më dhonë sabër dhe më hek pak atë mërzin që e ka, që kjo është ngushëllim. Manen men, që kjo është ngushëllim gjurë në Shqipe. Kur do që e shë, me thonë që me bo sabër, apo, edhe nuk lejot me caktu dit. Te na caktu në dit? Po, për para e dini ju, dhe në dy muj ka shku ka pas raste. Të shkreti dy muj dit me prit misafira e para menas. Qfar bidate, qfar. Dy muj dit kanë prit, habibi, dy muj dit a i s'ka punu heq, s'dut me punu heq, se me prit misafira duhet. Këtë fshat jo bo, i kanë marrë ata farefisit, edhe me rëndë, ndoshta i kanë bo 22, dy muj dit. Pi dy mujve, ronë një muj. Pi një mujve, ka ro një javë, pi një javëve, ka ro në tre dit, tash mdo këtë vesh një dit. E syneti është që s'dut me qelë dirë. S'dut me qelë dirë. S'dut me, dera nuk qilët. E pomja është bidat. E pomja hin tek mos knoqa me caktimin e Allahut subhanahu wa taala. Me vajtim është e pomja. Apo kupton? Ngushëllimi është vetëm kur të shet, që në xhamit, që në rrugët, që gjithë. Tubimi, mbledhina për ngushëllim është bidat. E qëto që i qesin karigat për para, apo gjitha këto, këto e në bidate, krejt e në bidate. Po kada ka dole kanë muhek, edhe këto, inshallah, tare. Kada ka dole kanë muhek, se gjdo bidat është humbje, dhe gjdo humbje që në zjarë në gjenamit. Oshë qështje e rëzikshme, po gradualisht du të mi i tregu. Oshë pak problematike për jekë për njerë, po kada ka dole, puna kam ju bo sebep, puna që jënë të punu e kanë milion këto bidatet.